Si duhet i deklaroj të ardhurat e mia si individ? Çdo person i cili realizon të ardhurat të tatueshme është i obliguar që të deklarojë të ardhurat dhe të paguajë tatimin. Në mesin e këtyre personave janë edhe individët të cilët realizojnë të ardhura nga paga duke ofruar shërbime për kompanitë të huaja apo siç quhen ndryshe freelancers. Individët e tillë, rezidentë të Republikës së Kosovës, obligohen që të dorëzojnë deklaratë tatimore në Kosovë, në të cilën i përfshin të gjitha të ardhurat që i realizojnë, si brenda ashtu edhe jashtë Republikës së Kosovës. Për të përmbushur obligimet tatimore si individ, pra për të deklaruar tatimin në të ardhura personale, individi përmes numrit personal duhet të regjistrohet në sistemin elektronik EDI. Me që rast, ATK i gjeneron numrin fiskal dhe i dërgon fjalkalimin përmes të cilit individi mund ta përdorë sistemin elektronik EDI. Për ta bërë deklarimin në baza vjetore përmes formularit DI, ju duhet të veproni si në VM. Në EDI klikoni mbi kategorinë deklaratat. Më pas do të ju shfaqet një listë zgjedhjesh dhe ju duhet të zgjidhni opsionin deklarimi i tatimeve. Më pas do të ju shfaqet kategoria deklarimi i tatimeve dhe ju duhet të përzgjedhni formularin DI, i emëruar si formulari i deklarimit vjetor dhe pagesës për tatimin në të ardhurat personale për individ dhe të shtypni butonin deklaro. Pasi të keni klikuar butonin deklaro, do të ju shfaqet pyetësori dhe ju mund të filloni me plotësimin e përgjigjeve për secilin nga pyetjet e parashtruara. Për të vetëpunësuarit do të fokusohemi vetëm në pyetjet 8 dhe 31. Por nëse ju keni lloje tjera të ardhurave, duhet të lexoni edhe pyetjet tjera me kujdes. Me këtë rast, shërbimet e dhëna janë për kompanitë e huaja. Atëherë deklarimi bëhet duke u përgjigjur në pyetjet numër 8 të emërtuar: a keni realizuar të ardhura me burim nga jashtë? Këtu ju duhet të përgjigjeni me po dhe të plotësoni vlerën e të ardhurave. Le të supozojmë se të ardhurat mujore janë 700 euro. Dhe për tër vitin nga muaji janar deri në muajin dhjetor, të ardhurat vjetore janë 700 herë 12 e barabartë me 8400 euro. Kjo është vlera e të ardhurave që vendoset në kuti. Të ardhurat në fjalë janë primare për ju si deklarues. Pas kësaj, ju duhet të vazhdoni edhe me plotësimin e përgjigjeve të tjera. Kur të arrini në pyetjen numër 31, a ju është mbajtur tatimi në burim për të ardhurat e realizuara jashtë vendit? Nëse keni paguar tatimin dhe të ardhurat në shtetin tjetër, atëherë duhet të klikoni po dhe të vendosni shtetin i cili ka mbajtur tatimin në burim për ju. Nëse për të ardhurat që keni krijuar në shtetin tjetër keni paguar tatim në të ardhurat në atë shtet, gjatë deklarimit të obligimit tatimor në Kosovë, përmes kësaj rubrike mund të zbrisni tatimin e paguar në shtetin tjetër deri në normën maksimale vendore. Nëse tatimi i paguar në shtetin tjetër është në normën më të ulët se sa norma maksimale aplikuar në Kosovë, tatimi zbritet vetëm për shumën e paguar në shtetin tjetër. Në rastin tonë, të supozojmë se nuk është ndalur tatimi në burim nga paguesi i të ardhurave dhe përgjigjemi me jo. Vazhdoni me pyetjet pasuese dhe pasi të jeni përgjigjur në pyetjen e fundit, klikoni mbi butonin vazhdo, ku do të ju shfaqet formulari DI. Në mënyrë automatike të ardhurat e juaja shfaqen po ashtu në rubrikën 22, si dhe bëhet përllogaritja sipas grupeve tatimore vjetore në rubrikën 44. Në total, obligimi tatimor është 573 euro e 60 cent, i llogaritur në bazë të shkallëve tatimore vjetore për tatim. Normat e aplikuara janë të përcaktuara sipas ligjit për tatimin e të ardhurat personale në fuqi në periudhën përkatëse. Ato mund të psojnë ndryshime të cilat do të reflektohen edhe në sistemin EDI nëse ndodhin. Pasi të keni plotësuar të gjitha përgjigjet në pyetjet e parashtruara, deklarata tatimore do të gjenerohet në mënyrë automatike. Më pas do t'ju shfaqet konfirmimi i cili do t'jap informatat rreth deklaratës DI. Pas plotësimit të të gjitha pyetjeve, duhet të shtypni butonin deklaro. Pasi të keni përfunduar edhe këtë hap, atëherë do të ju shfaqet mesazhi deklarata është regjistruar me sukses dhe mund ta shkarkoni fletpagesën e obligimit përmes butonit shtyp fletpagesën. Pasi ta keni shkarkuar fletpagesën në bazë të kodit UNIREF, ju mund ta bëni pagesën e tatimit në banka apo institucione të tjera financiare të licencuara nga Banka Qendrore e Kosovës. Afati i dorëzimit të deklaratës tatimore për pagesën e tatimit nga aktiviteti si individ është prej 1 janarit deri më 31 mars të vitit vijues për vitin paraprak. Për çdo paqartësi rreth deklarimit të tatimeve mund të kontaktoni ATK në adresën edi@atkvizks.org ose në numrin e telefonit +383 38 200 250 86.